I marë parasysh edhe përvojat e shteteve tjera, kemi rastin e kryeministit britanik i cili u infektuar nga virusi, u detyrua të karantinohet dhe duke marë parasysh rregullat që po i aplikon ministri i shëndetësisë dhe atëherë po, besoj që ka bërë mirë që është vetë karantinuar, por në anën tjetër sa i përket dinamizimit të jetës publike mendoj që do të vazhdoj, megjithatë në këtë kohë tash e kemi një pauzë, nëse mund të them kështu, për shkak se jemi në pritje të vendimit të gjykatës kushtetuese për dekretin sipas me antikushtetues të presidentit. Dhe ai ka bërë mirë skenën politike kjo pauzë, zoti Shala? Besoj se po. Kemi pas nevojë pak. Sepse kishte një lloj tensionimi, absolutisht shumë komunikimi të ashpërsimit gjuhës në vazhdimsi dhe ja gjykata vendosi të ngri procesin. Nuk e mori deri në një vendim tjetër. Deri me datë 29, të paktën si pas konfirmime zyrtare. Nuk e mbaj mend kushtrim që një kod gjatë prej që kom fillu më marë me politik të jetë bërë skena politike kaq armiqësore, kaq një skemë politike e cila nuk po len hapsir për krijim të një debati argumentativ. Dhe kush i ka kontribuar kësaj situatës? Skena politike, korrupsioni në njërën anë, korrupsioni. E gjithë skena politike apo segmentet rëndësishme? Normalisht, edhe vetëvendosja, sepse vetëvendosja ka qenë opozitë dhe ka dashtë që ta largoj këtë skenë politike dhe ta shtu është krijuar tension. Pra normalisht që edhe vetëvendosja ka kontribuar në këtë diskurs publik, por nuk ja kësha e dhonë... Gjitha meritat. Jo, nuk ja kësha lënë fajnë shumë vetë vendosës, se një parti normali opozitare nëse përbalët me një pushtet i cili e ka gravitur budgetin që 20 vite, unë ma dje mendoj që ka njerë vetë vendosëja ka qenë shumë e butë, në qëfarë situata ka vepru.